Përshëndetje të nderuar teleshikues të Alpse, jemi në Suedi, në kryeqytetin Stockholm, me në zëvëndës kryetaren e rëshëgjatës rjetit shqiptarë o suedez me zonjën Violeta Aliu, me cilën do të ndajmë edhe eksperiencën e saj në drejtimin sigurisht si zëvëndës kryetare e kësaj shoqate, e cila është themeluar një vit më parë. Zonja Aliu, faleminderit që pranuat të jepni këtë intervistë për Alpse dhe ju uroj sukses në një mision që është shumë i rëndësishëm edhe për ju besoj, por edhe për shqiptarët që janë këtu në Suedi. Faleminderit për ftesë. Cili është qëllimi i themelimit të kësaj organizate shoqate që përbën emrin e shqiptarëve dhe suedezëve? Kryesynimet e shoqatës tonë janë ruajtja dhe mbrojtja e historisë, kulturës dhe gjuhës shqiptare. Ne punojmë edhe në lamin e integrus, duke i ofruar aktivitetet e ndryshme bashkëdhetarëve tonë. Cilat janë ato aktivitete kryesore të cilat ju ofroni për bashkëdhetarët në Suedi? Thjesht takimet, thjeshta ku mundemi mu taku me bisedu për interesat tona që i kemi të përbashkëta. Dua ta cekit që të gjitha aktivitetet tona gjithmonë janë të hapura edhe për shoqërinë suedeze. Kontaktet me shqiptarët në Suedi duhet të adresohen drejt shoqatës tuaj apo si komunikoni me ta që të bëni këto evente, këto aktivitete? Sigurisht komunikojmë më së shumti në rrjetet sociale dhe këtu kemi kontakt me shqiptarët në të gjithë Suedin. Me institucionet suedeze, me që është një rrjeti shqiptarë suedez, si e keni komunikimin ose si e keni vendosur rrugën e bashkëpunimit me ta? Ende nuk kemi kriju një lidhje me institucionet suedeze, për arsye se kemi pas parime tjera deri me tani. Kjo nuk do të thotë që nuk do të mjeremi me këtë qeshtje në të ardhmen. Si shoqat, si jeni të organizuar në brendësi të institucionit, nëse quaj shoqatën tuaj, sa është numri antarve që përbëjnë këtë shoqat? Në kryesin tonë jemi 19 persona, kemi një barazi gjinore, jemi në Stockholm, në Malmë dhe në Jönköping. Është dukshme fakt kjo, fakti që keni barazi gjinore, sepse keni kryetar dhe zëvëndës kryetare jeni juve. Unë do doja të ndalesha tek eventet, ju tha që merremi me eventet dhe me organizim shqiptarësh, duke qenë se një shoqat shqiptarë suedez. Çfarë synoni të arrini? Si cilat janë objektivat tuaja në të ardhmen, sepse vetëm një vit keni si organizatë? Vizioni jon është që shqiptarët në Suedi me pas mundësi më organizu edhe ma mirë, për me pas mundësi më organizu na do të me pas djeni për njëri tjetrin. Për këtë arsye, ne e kemi formu këtë shoqat me të rinë shqiptarë akademika edhe synimi jon është që ne me punën tonë të bëjmë më të letë për njëri tjetrin, për bashkëdhetarët tonë me komuniku me njëri tjetrin dhe me gjetë kontakte. Përveç se të komunikoni me të i pasaj që shtrihet aktiviteti duke bërë aktivitetet për bashkëta besoj. Sigurisht që po, me bashkëpunu me njëri tjetrin, ka shoqata të shumta në Suedi, kryesoria është që ne me pas djeni për njëri tjetrin dhe me mujt me bashkëpunu edhe më shumë në lamit e ndryshme. Është vështirë të organizohen shqiptarët këtu? Jo, nuk e besoj që është vështirë, normal ka qenë, është e vështirë kur s'ki djeni për njëri tjetrin, kjo është e vështira, për këtë arsione e cekë edhe më herët, vizioni jonë është që ne t'ja lehtësojmë shqiptarëve dhe bashkëqytetarëve dhe shoqërisë suedeze të kenë më lehtë na kontaktojnë, varësisht për çfarë arsye ata kanë ose nevojë. A keni kontakt me shoqata të tjera shqiptare që janë në Stockholm apo në qytete të tjera të Suedisë dhe që ushtrojnë aktivitetin e tyre, ndoshta për të krijuar edhe një rrjet komunikimi me shoqatat e tjera, e kam fjalën? Kemi kontakt me shoqata të ndryshme dhe i mbështesim ata ashtu si ata na mbështesin neve. Kemi qenë Library Project e kam pas një loj neje në Stockholm, nuk di sa jeni në djeni për atë projekt. Kemi qenë edhe natë prane shumë ato dhe kemi marë pjesë. Do me thonë, ne i mbështesim shoqatat që punojnë për kombin tonë. Vireta, cilë është numri shqiptarve që janë në Suedi dhe që ju keni informacion për ta dhe që ushtërën aktivitetin e tyre të ligjshëm, besoj? Numri i shqiptarëve në Suedi është e pamundur ta dim, se si që dim tonë,
Na kena shumë shqiptarë që jetojnë në për troje tona dhe ata duhet mu pajis me pasaport greke, maqedonase, kosovare, malazeze dhe serbe. Dhe kur një person vjen në Suedi, ai regjistrohet sipas pasaportës dhe jo sipas etnicitetit. Për këtë arsye, numrimi i shqiptarëve në Suedi është pak e vështirë ta dim. Këtë është e vështirë dhe nuk mund të kemi një numër definitiv, po sigurisht numri i madh i shqiptarëve është i dukshëm edhe në Suedi. Ndoshta do të ishte më i mirë komunikimi mes elit diplomatike të Shqipërisë dhe të Kosovës që janë të akredituara këtu në Stockholm për të patur edhe një panoramë më të qartë të realitetit shqiptar këtu. Ne faktikisht kemi qenë një takim me ambasadorin e Shqipërisë, ku ai ka qenë iniciator i këtij takimi. Ato kemi pas mundësi të bisedojmë ne për vizionin ton dhe të krijojmë një kontakt për bashkëpunime në të ardhmen. Sharxhe Sedat Burniku në ambasadën e Kosovës ka qenë pozitiv me themelimin ton e kësaj shoqate, kështu që ne kemi shumë raporte të mira me ambasadat tona. Jemi shumë mirë njës. Mirë, atëherë Violeta, unë ju falenderoj për intervistën, ju uroj shumë suksese dhe ju dëshiroj që të arrini objektivat që ju keni vendosur drejtimit të kësaj organizate, këtij rrjeti, bashkërisht sigurisht dhe me drejtuesit e tjerë të shoqatës. Faleminderit shumë. Faleminderit për intervistën. Të nderuar televizionistë, isha me Violeta Aliu, zëvendës kryetare e shoqatës së rrjetit të shqiptarëve suedez në Stockholm, në Suedi, bashkëqëndrimi sërish.